Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Olandi Kapxhiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Do jemi së bashku si çdo mëngjes nga kjo moment edhe deri në orën 9 dhe me programin e përditshëm do të jemi me rubrikat po ashtu. Sot jemi ditë ende, do të shkon 28 maj për vitin 2026. Do të njemi me titullar gazetave për sot. Së pari do të shohim mediat online për gjithë për të marrë zhvillimet e orëve dhe minutave të fundit dhe do të kthehemi pas në kohë 30 vite më parë, në fakt, me ato zgjedhjet, masakrën zgjedhore në mirë temi të 26 maj të vitit 1996 dhe çfarë ka ndodhur më pas. Do të komunikojmë për temën e ditës, do të kemi një bisedë në lidhje me zhvillimet pra në lindjen e mesme, por sot një zyrtarisht edhe fushata në Kosovë për zgjedhjet parlamentare pra të jashtëzakonshme apo të parakohshme të 7 qershorit atje, parashikimi i motit, parashikimi i yjeve po ashtu. Shohim së pari çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës së sotme. Gjatë ditës sotme, Erion Veliaj do të jetë në gjykatën e lartë, pra çështja në ngarkim të kryebashkiakut të Tiranës, ku pritet shkërtohet edhe rekursi i radhës lidhur me masën e tij të sigurisë në gjykatën e lartë. Kjo seancë vjen edhe në vim të përballjes ligjore të Veliajt me drejtësinë, ndërsa pritet vendimmarrje e trupës gjykuese mbi kërkesën e paraqitur nga mbrojtja pra për ndryshimin e masës së sigurisë. Dhe mbi të gjitha, kjo seancë për Erion Veliaj në gjykatën e lartë vjen në një moment kur gjykata kushtetuese e ka detyruar gjykatën e lartë pra që të japë shpjegimet sepse masa e sigurisë arrest në burg është në proporcion edhe me pozicionin e tij, edhe me situatën dhe po ashtu ka vlerësuar pra që edhe qëndrimi në kafazin e qelshtë pra nuk është mirë i argumentuar. Kështu që kjo seancë e ditës sot në gjykatën e lartë për Erion Veliajin për të pritet të jetë e rëndësishme. Sot pritet të zhvillohet në GKK seanca ndaj Lajert Haxhiut, ku janë thirrur për të dëshmuar edhe Noizi dhe Kledhjo. Dëshmitë e tyre lidhen me atentatet me lëndë plastëse ndaj bizneseve të Noizit në Durrës, ngjarjet zbardhura edhe në rrëfimet e të penduarit të drejtësisë Artan Tafani. Seanca më parshme është shtyrë për shkak të mungesës avokatëve, ndërsa sot pritet vijimi i procesit në gjykatën e posaçme. Këto dhe zhvillimet tjera, Komisioni për Reformën Territoriale do të vijojë dëgjes gjatë ditës sotme me kryetar bashkish në disa qarqe të caktuara, ndër të cilat edhe Berati, pra në lidhje me diskutimet dhe ndryshimet që mund të pësohet, por dhe aktivitetet tjera që do të kenë cilin ne kemi pas sapi këtu në Report Televizion dhe në shqiptare.com. Nisim menjëherë me pasqyrën e shtypit në këto momente, duke u ndalur edhe tek zhvillimet kryesore. Në gazetën Panorama do të jemi së pari, edhe një herë me numrin e kësaj të ejndaje për datën 28 maj të vitit 2026. Pagesa me kartë, biletat e urbanëve nga 40 në 70 lek. Le të themi kjo është edhe pyetja, nuk është se është marrë një vendim zyrtar apo kështu do të jetë. Pra biletat e urbanëve nga 40 lek në 70 lek. Kostoja shtesë për qytetarët në lidhje me pagesat me kartë. Sistemi POS. Detyrimi për vendosjen e pagesave elektronike në autobus ka hapur debat mes institucioneve, operatorëve dhe qytetarëve. Qeveria synon modernizimin e shërbimeve dhe uljen e përdorimit të paras kesh, por kompanitë e transportit paralajmërojnë se ky proces sjell pasoja financiare për pasagjerët sipas tyre. Kostot e larta të pajisjeve post, komisionet bankare dhe mungesa e një skeme mbështetjeje rrezikojnë të rëndojnë mbi çmimin e biletës urbane. Në faqen 10 mund të lexoni më tepër detaje çfarë situate është dhe çfarë pritet të ndodhë. Vizita në Shkodër më 1972, cila ishte dashura që Bekim Fehmiu kërkoi të takonte të pathënat e Fadil Krajës. Rrëfimet e dramaturgut të njohur për teatrin Migjeni në Shkodër, tepër lexoni në faqet 14-15. Shohim të tjera zhvillime, opozita, Berisha me kryesin Saljani me 29 maj takime demokratët e Tiranës që do të për ditën e nesërme të përndjekurit. Lista e re me trashëgimtarët që kanë gati këstin e parë, zhvendosemi në
botimi i Toles, dokumentet panjohura për Sazet e Jugut dhe Laver Bariun. Festa e Bira Korça vlerësohet me çmim të parë në TEA Awards 2026 si kontribuese e madhe në promovimin e turizmit shqiptar. Çmimi është dhënë nga Agjencia Kombëtare e Turizmit në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit, Kulturës dhe Sportit. Rubrika Histori Dosier, arrestimi i dhëndrit Ragip Meta, letra, çfarë shkruante Eveja e Bajram Curit, Enverit, më 18 prill të vitit 1950, dhe do të shohim së fundmi opinionet e ditës. Nga Namik Dokle mund të lexoni, Spanja, mikpritëse e letërsisë dhe kulturës shqiptare. Dhe nga Benandoni kene mund si lexoni, apo vjen në opinioni me titullin E ishmanizmi i shoqërisë shqiptare. Kjo ishin gjitha zhvillimet dhe materialet në gazetën Panorama në numrin e kësaj të enjteje. E në pas këtë të përditshme, rikthehemi në studio për të vijuar me njërë me të radhës, që është Gazeta Tema. Në foton kryesore të gazetës Tema, në numrin e kësaj të enjteje për datën 28 maj të vitit 2026, janë sërish paka shumë si dje në fakt Rama dhe Marta Kos, pra kryeministri dhe komisionerja për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Shqipëria në BE, Gogoli Gjerman, fabula e re pas i barit. Më tepër në faqen 3 vjen kryertikulli. Antarësimi në Bashkimin Evropian edhe pa veto, Euroaktiv, Rama e përsëriti në Bruksel. Qeveria gjermane, antarësimi i Shqipërisë në BE në bazë të meritës. Dëshmia e historianes greke, nuk ka asnjë informacion që Enver Hoxha të ketë kërkuar shkëmbim të minoritarëve grek me çamët. Në faqet 10-11 vjen kjo rubrik në gazetën Tema. Shohim pjesën e sipërme. Eurojust, 7 ton drogë të sekuestruara nga bashkëpunimi mes SPAK dhe institucioneve të tjera. Antena brenda familjes, Muli shpjegon logon e re të Shqupit, shtëpia qendrore e Unionit të Pensionistëve. Burgjet plot, vendimi unifikues nuk e ul numrin e tyre, shtohen edhe 222. Kalojmë tek opinionet e ditës, nga Merobaze për shembull keni mundësi të lexoni, futjen e Shqipërisë në BE mund ta dështojë vetëm drejtësia. Shkrimi i radhës vjen nga Frok Çupi, gjuha qesh dhe bën ironi. Dhe nga Veton Suroj, keni mundësi të lexoni 6 porositë amerikane për partitë garuese. E bëhet fjalë pra, besoj, edhe për zgjedhjet në Kosovë. Këto ishin gjitha zhvillimet në gazetën Tema. Zhvendosemi me gazetën Dita. Ndalemi këto momente në gazetën Dita. Zhvillim kryesor do të shohim së pari pra kryertikullin e kemi në ekran, por pozicionojmë më së miri dhe gazetën për të kuptuar konkretisht. Jemi në këto momente. Shteti pa magje, ne jemi të tokës, jo toka e jona. Pra, ne jemi të tokës, jo toka e jona. Toka si mau apo si ekzistencë. Kush e ka tagrin të shes, atë që u la me gjak. Ç'identifikimi i një populli në tranzicion, manifesti një shpirti të shqetësuar, kur zhvillimi elit tjetërson historinë, nga vendimet politike të marra pa vullnetin e popullit e deri tek braktisja e dhimbshme e një vendi të mbetur pa mokër e magje, vaji i bylbylit pas 40 viteve dhe tranzicioni që na zbrazi bustullën morale. Në faqen 2 më tepër zhvillimi kryesor në gazetën Dita në numrin e kësaj të enjteje dhe për datën 28 maj. NATO dhe 4 pyetjet e vështira që Europa nuk po guxon t'i bëjë për mbrojtjen e saj. Yanis Varoufakis, një nga zërat më provokues dhe radikal të ekonomisë dhe politikës europiane, vjen me një analizë që godet direkt në zemër të tabuve gjeopolitike, marrëdhënien e Europës me NATO-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kaos teknik, bileta me kartë në urban, tarifat e fshehura që do të rëndojnë xhepat e pasagjerëve të qytetarëve, plani për pagesat me kartë bankare në autobusët e transportit publik ka shkaktuar konfuzion të plot tek operatorët. Në brendësi kene mund si lexoni mirë, disa linje në fakt nuk kanë mondelisht, nuk kanë sfadori, në shoferi bën edhe drejtuesin e mirit edhe mbledh lekët, tani në urbanët tonë shumë mirë është, nuk diskutohet, patjetër që të paguash me kartë, por do të jetë ky sistemi elektronik që
me të vërtet, me që nuk ka fatorinë, mund bëhet pagesa edhe me kartë. Në brendësi, festa dhe sheshi, Tirana dhe nevoja për rikthimin e Namazjas. Nga Avni Elezi, Shqipëria viteve 90 në librin botror. Kalojmë tek rubrika e shëndetit, çmimet rriten, buxheti ngushtohet, një udhëzues si të ham shëndetshëm duke kursyer veprime të thjeshta dhe praktike që ndihmojnë të ulim faturat, pa hequr dorë nga vlerat ushqyese në tryez. Kthesa e motit po mbërin netët me temperatura tropikale, shëndeti tek fëmijët, rrjetet sociale po aq të dëmshme sa duhani. Jemi në gazetën Dita edhe me dy zhvillimet të tjera. Rekord në skemën e pensioneve, arkëtohen 670 milion euro në 4 muaj. Gjatë periudhës janar-prill 2026, finansat kanë siguruar 74 milion euro më shumë nga kontributet shoqërore. Një perl nga arkiva dhe një homazh, ditëlindja e një titani, sigur vulgarët e kohës sonë të kuptonin drejt, qofte edhe një resht nga Naimi. Një shkrim i Mojkomit për 25 majin e ditëlindjes të Naim Frashërit, si një leksion i jashtëzakonshëm i filozofisë kombëtare për arkitektin e kodit gjenetik të Shqipërisë. Kontrasti me klasën politike aktuale i jep shkrimit një dritë të fortë polemizuese. Këto ishin materialet nga gazetën Dita. Në fakt, gjithçka pasur në faqen e parë dhe në këtë të përditshme bërë dije. Rikem në studio për të zhvendosur në gazetën Telegraf, që sot na ka mbritur në redaksi në versionin online, pra nëpërmjet emailit, postës elektronike, dhe e kemi me zhvillimin kryesor së pari. Jemi pra me numrin e kësaj të enjte për datën 28 maj vitit 2026 edhe në Telegraf. Arsimi në kolaps, 81.000 student më pak në një vit. Arsimi në prag shuarje, armik, emigrimi dhe shpopullimi, për gjatë 2025-2026, numri studentëve pësoi rënje me 5.5%. Rënja ka kulmuar këtë vit akademik me rreth 81.000 student, çka përkthehet në një humbje për afro 31% të bazës studentore brenda 10 viteve. Teksta emigracioni shndërrohet në profesionin e së ardhmes. Për të rinjt e vetë, Shqipëria shënjestrohet nga shtetet e BE-s si një vend ideal për kampet e refugjatëve dhe azilantëve të tyre. Kemi pjesën e sipërme, konferenca Shqipëri-BE, Gjermania dhe Holanda, lufta ndaj korrupsionit dhe pavarësia e drejtësisë, kushti pa negociueshëm për integrim, milionat në arati, Ermal Beshiri në kërkim për grup kriminal pasi manipuloi tenderat, merr 100.000 euro çdo muaj nga Akshi. Tirana zyrtare, presidenti Begaj takime në Vatikan dhe në Mek, kryeministri Rama krenar për çdo hap të Shqipërisë europiane. Si u la aeroporti i Vlorës peng me kredi tek rusët, është një qëndrim nga inxhinier Xhevahir Ngjajçari. Për 45 vjet të huajt do të përfitojnë të ardhurat e aeroportit të Vlorës, ndërsa vlonjatët në vend që të ishin në një farë mënyrë bashkëmenaxhues do të jenë shërbëtor strategjik. Afera shtetërore dhe qëllimi i Pacollit, deklaron apo shkruan ndërtira inxhinier Xhevahir Ngjajçari. Afera e bankers, celulari minier që nxjerr sheshit, pazaret dhe vjedhjet në bankers, gjykata e lartë në siklet shtyn vendimin nëse duhet i kthejë ose jo celulari në ish administratorit, është çështje komplekse. E zhvendosim pak gazetën për të parë të tjera zhvillime, është rubrika Dosier, flet Sefer Pasha, enigma e mikeshës së panjohur të Bekim Fehmiut në Shkodër dhe libri i tij është ndritshëm dhe tmerrshëm. Sefer Pasha ndër të tjera shkruan: fotoja e hershme e Bekim Fehmiut kur ai vizitoi Shkodrën dhe kërkoi të takonte mikeshën e tij në hijen e sigurimit, të pathënat e dramaturgut Fadil Kraja në teatrin Migjeni dhe si përdori në dramat e tij materialet që kishte marrë nga Kadri Hasbiu, Çufe Mullaj dhe heroi i heshtur i cili grabiti
në mal të ZIP hartat sekrete të UDB-s. Mes fotove të Tinga Kurtit, Frankut Banushit, Shlakut Krujës dhe shumë të tjerëve, shoh një enigmë të pazgjithshme. Bisedat me Zevdedën, çfarë më ka treguar për Bik Ndojën dhe pse nuk përdori kur si personazh kryesor Enverin. Kemi rubrikën speciale, Ismail Kotolloshi, Delvina Mbigaz pa destinacion, historia vërtet e puseve që lindën mes frikës dhe sakrificës, festa e luleve i dedikohet herojt kombëtar Skënderbeut, mozaik dhe aktualitet. Skandali Agroblend mashtron fermerët me uren, analiza e nxjerr me 34% azot nga 46% të deklaruara në thest. Mark Brunga, viti 1960, kur oficerët shqiptar shkëlqyen në shitjen me raketa në Kazakistan dhe roli ushtarakut Avdul Veliaj. Nga Klodi Stralla mund të lexoni, dikur na blinin të huajt, tani i blejmë ne. Nga Niko Dumani vjen opinioni apo komenti me titullin Kush po i vjedh dhe po i shet pasurit natyrore kombëtare. Kjo është një gjithë zhvillimet edhe në Telegraf. Kalojmë në Panorama Sport në këto momente të fundit, por me interes për zhvillimet sportive. Me futbollin në vend do të jemi së pari, ai kam shumë interes sepse edhe ende në fakt nuk është shpallur ekipi kampion. Deda Vllaznia u përpi nga presioni i trofeut. Ky është zhvillimi kryesor, do të marrim të tjera detaje pra nga një ish trajner i Vllaznisë. Malazezi, fituesi i kampionatit të fundit, analizon situatën e shkodranëve në Final Four. Ish trajneri i kampionit kuqe-bluve, 2 lojtar nuk e rrëzojnë një skuadër. Ecim mëtej. Fate të kryqëzuara, ironia perfekte, titulli i Elbasanit kalon nga Daja Dede. Iliri, trajneri që mund të ringjall verdhe blut në Vili, ish kapiteni kërkon lavdi me Egnatjan. Në foton fakt, janë kur Elbasani fiton dhe titullin kampion, Nevil Dede kapiteni, Ilir Daja trajner, ndërsa tashmë pra edhe Nevil Dede është trajner i Egnatjas. Shorti Evropës, shkodranët favorit Dinamo dhe Elbasani në vazot vështirë për të vijuar me bardhe blut, pra me Tiranën, i bën ofertë rinovimesh për Kolën dhe Haxhiun. Ledio Pano, kampionati la për të dëshiruar, Partizani u harrua. Plan për 6 shtatorin, nisje e kampionatit shtyhet 3 javë. FSHF-ja njofton klubet, ideja fillestare më 16 gusht në mes skuadra e 21 vjeçarve italiani. Epoka Rolando Maran zbulohet Shqipëria e re. Sot pra do të publikoj dhe listën me futbollistët e grumbulluar. Kupa e botës e vitit 1978, triumfi tangos latino-amerikane, pra triumfi Argentinës. Masa kundër spionazhit, mbrojtje ushtarake për 3 luanët, dron dhe armë. Pra Anglinë. Trajneri i La Rojas de la Fuente i Spanjës, grupi Chelsea suksesit të Spanjës. Vijojmë me situatën tek Milani, Modric e mbyll, Leao refuzon largimin, dua vetëm Milanin. Në Serie A, zonja e detyruar të shes, Bremer viktima e parë, bëhet fjalë për Juventusin. Këto ishin gjithë zhvillimet edhe në Panorama Sport. Vijojmë me median online në këto momente. Duke ndalur së pari në shqiptare.com, faqen tonë zyrtare në internet, dhe të marrë me disa zhvillime kryesore së i takon edhe luftës apo situatës në lindjen e mesme. Porimi së pari me shqiptare.com në foto është ish deputeti Petro Koçi. Dëshmit për masakrën zgjedhore të 26 majit vitit 1996, që ne jemi parë në fakt dhe do shojmë më vonë me rubrikën në ishte njërë, pra çfarë shkruaj në shtypin e ditës të asaj periudhe, pra masakra zgjedhore 96-ës edhe dhunimi i opozitës. Petro Koçi ka deklaruar, u derdh gjak nga regjimi fashist i Berishës, si u rëmbye Kiço Londo nga Shiku, Platorin Sturi ka theksuar mbrëm në Repolitics se policia hishte me dhunë komisionerët e Partisë Socialiste. Ecim mëtej tek editoriali Qëndrimi redaksional nga Carlo Bolino, drejtësi me çdo kusht e SPAK-ut dhe një mësim që vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Më tepër mund ta lexoni në brendësi. Për të rikthyer argumentit të masakrës zgjedhore të 26 majit të 96-ës, në foto është Blendi Gonxha, tashmë ministër dhe ngjarjet e 96-ës.
Si Berisha dhunoi opozitën në 96-ën, Berisha ishte president Republike, Blendi Gonxhe ka deklaruar plag që ka zënë kore, por shenja mbetet. Atë që na bëri regjimi Staliot nuk na i bëri as komunizmi. Dhe së fundmi, që ka të bëjmë disa zhvillime politike të ditës apo të mbrëmjes së dieshme më mirë të themi, mblidhet kryesia e PD-s, miratohen ndryshimet në statut. Nuk preket Neni Basha dhe primaret e risit kryesore që pritet të marrin vulën e antarëve, ndërsa në fundjavë të shtunën, Partia Demokratike do të mbledhë edhe kuvendin kombëtar. Mirë, këto ishin disa nga zhvillimet kryesore në shqiptare.com në faqen tonë zyrtare në internet. Rikthehemi në studio për të vijuar me mediat e huaja, Corriere della Sera dhe La Repubblica, dhe do të shohim për situatën me luftën së pari. Ka pasur zhvillime për zvërtetës, patjetër i kam hedhur një sy paraprakisht dhe kam lexuar diçka nga përditësimet më të fundit, kështu që në këto momente u bëjmë dije. E kemi Corriere della Sera dhe fokusohemi më konkretisht. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërmarrë sërish një sulm me raketa në Iran dhe është i dyti brenda 2 apo 3 ditëve. Nga ana tjetër edhe pasdaranët, pra garda revolucionare iraniane, në një farë mënyrë ka bërë një reprezalje dhe kanë goditur një bazë amerikane. Presidenti Donald Trump i është drejtuar Iranit apo Teheranit dhe ka deklaruar që unë nuk lëshoj Hormuzi do të jetë i lirë. Dhe ideja e Donald Trump është që Hormuzi të jetë i lirë pas një lloj takse, pas një gjë, sepse thekson që ato janë ujëra ndërkombëtare, nuk është në një farë mënyrë është territor iranian apo i përkasnin Iranit. Kjo është situata. Donald Trump ashtu ndër tjera ka deklaruar që për ne, pra për SBA-t, ose do të bëhet marrëveshja perfekte, ose ndryshe unë nuk lëshoj në një farë mënyrë, nuk lëshoj pesti që ka theksuar, sepse nuk e ndërmora kot gjithë këtë që ka ndodhur deri më tani. Dhe një tjetër zhvillim është pra që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sulmuar sërish Iranin me raketa, një bazë ushtarake, po gjithsesi në një moment që flitet që negociatat po shkonin mirë dhe mund të arrijë marrëveshja, ky është sulmi i dytë brenda 2 apo 3 ditëve i amerikanëve dhe nga ana tjetër edhe pasdaranët, garda revolucionare është përgjigjur duke goditur një bazë amerikane. Zhvendosemi nga Corriere della Sera në La Repubblica, një tjetër media prestigjioze italiane, për të marrë këto zhvillime më së shumti, sepse ka interes, sepse do të thotë pra që ka pasur ngjarje. Jemi në La Repubblica, zhvillimi kryesor patjetër që ka të bëjë me lindjen e mesme, shoqërohet edhe me foton që kemi në ekran. Atëherë, çfarë ka ndodhur? Sulm amerikan në Bandar Abbas dhe më pas kemi pasur atë reprezalje të pasdaranëve. Këtë term, këtë fjalë kanë përdorur si Corriere della Sera ashtu edhe La Repubblica. Pra, reprezalje pasdaranëve është goditur një bazë ushtarake amerikane, pra e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe nga ana tjetër iranianët kanë qelluar kundër 4 anijeve në kanalin, në ngushticën e Hormuzit. Kjo është situata. Në foto, në fakt, janë presidenti amerikan, sekretari i luftës dhe sekretari amerikan i shtetit, sepse edhe Irani në një farë mënyre në çështjen e negociatave ka rënë dakord për këto piketa. Mirë po Shtetet Bashkuara të Amerikës, atë le të themi dakordsinë në një farë mënyrë që mund të ketë zyrtarizuar Irani, ka thënë që nuk është asnjë gjë e vërtetë. Në këtë situatë jemi, nuk dim të themi, ndoshta më vonë do të kemi si që me një ekspert për marrëdhëniet ndërkombëtare ta diskutojmë edhe këtë çështje dhe të kuptojmë që më shumë pas këtyre 2 sulmeve amerikane jemi pranë rifillimit apo rinisjes së luftës, apo ndoshta janë sulme që mund të bëjnë që palët më pas me njëherë ta nënshkruajnë atë marrëveshjen përfundimtare. Por kjo është situata. Sulm amerikan, një bazë ushtarake në Iran, Bandar Abbas, i dyti brenda 2 apo 3 ditëve, edhe pasdaranët, garda revolucionare në një farë mënyrë bën një reprezalje dhe sulmon një bazë të SBA-ve. Kjo është situata me zhvillimet nga lindja e mesme.
Mirë, kjo është gjithë pasur shtypit për ditën e sotme. Gjitha gazetat që në mbritën në redaksin Fakt edhe mediat online me shumë interes, sepse shohim që ka zhvillime jo thjesht orëve, por dhe të minutave të fundit. Kalojmë në këto momente në pak reklama, shumë shkurtimisht disa këshilla biznesit dhe rikthehemi më njëherë për të nisur komunikimin së bashku.